se po takohemi nxënës të dashur. Jemi sërish bashk dhe sot pra do të mbajmë orën e lëndës njeriu natyra. Njësia mësimore për sot është vetit e trupave. Pra, orën e kaluar kemi mësuar për vetin e trupave, ndërsa sot do të ushtrojmë me këtë njësi mësimore. Pra si që përmendëm, orën e kaluar kemi mësuar për vetit fizike të trupave. Kemi paraqitur disa figura dhe çfarë kemi thënë? Kemi thënë se trupat kanë formë dhe madhësi të ndryshme. Ato pra mund të kenë forma të rrëmbullakët, katrori, ylli, vezake e të tjera. Por, përveç këtyre kemi përmendur se trupat kanë edhe sasinë e tyre. Disa trupa kanë sasi më të madhe, disa më të vogël. Disa trupa peshojnë më shumë e disa më pak. Andaj, për të ushtruar me njësinë mësimore, ju ftoj t'i hapni librat e punës faqe 14 dhe do të vazhdojmë t'i plotësojmë ushtrimet të cilat janë të paraqitur aty. Po besoj që ju tani më jeni gati, i keni marrë librat e punës dhe i keni hapur faqe 14. Fillimisht po e lexojmë kërkesën. Lidh me vi objektet me vetit e trupave. Po shohim figurat e paraqitura dhe ne pra duhet t'i lidhim me vetit të cilat ata i kanë. Po shohim disa katror të zbrazët dhe ne pra duhet t'i lidhim ku kemi e lehtë e rëndë. Çfarë mendoni? Këtë trupin me ngjyrë të verdh është i lehtë apo është i rëndë? Pra, duhet ta lidhim tek pjesa e rëndë. Ndërsa ana tjetër është e lehtë, pra. Vazhdojmë me akulloren dhe qajin. Çfarë mendoni? Akulloria është e nxehtë apo e ftohtë? Po pra, akulloria është e ftohtë dhe ne e lidhim akulloren dhe fjalën e ftohtë. Më pas e kemi qajin. Qajin pra duhet ta lidhim me fjalën e nxehtë. Vazhdojmë të lidhim figurat me radhë për nga madhësia, duke filluar nga më i vogli. Do me thonë, ylli më i vogël, mande ylli i dytë me radhë, më pas, ylli i tretë me radhë për nga madhësia, mandej, kemi yllin e 4, që kemi lidhur me numrin 4, më pas, ylli i 5 me radhë për nga madhësia, dhe ylli më i madh është ylli që li duhet të lidhet me numrin 6, pra. Vazhdojmë me shembullin e radhës, ku po shohim një breshk dhe një lepur. Çfarë duhet të bëjmë ne këtu? Të lidhim bra me vi lidhse se cili është i shpejt e cili është i ngadalshëm. Çfarë mendoni? Lepuri është i ngadalshëm? Jo, pra lepuri është i shpejt dhe vetia i ngadalshëm i takon breshkës. Po, çfarë mendoni, cili ka lëkurë të vrasht apo të lëmuar? Breshka pra është më e vrasht, ndërsa lepuri është i lëmuar. Vazhdoj me ushtrimin e radhës,
ku tani po shohim figurën e diellit dhe të hënës. Cili mendoni është më pak i ndritshëm e cili është i ndritshëm? Ju pra, nxënës të dashur, ju mbetet që në mënyrë të pavarur t'i lidhni figurat me vetin që ju përket atyre. Shpresoj që nuk do të keni vështirësi dhe ju do t'i gjeni vetit për katëse të tyre. Andaj, deri në orën e ardhshme, nxënës të dashur, miru takofshin.